Gjykata e Kurbinit ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për 5 arrestuarit për grabitje dhe tentativ vrasje. Pjesët ashtu quajturit grup të vrasësve me pagesë, Ibrahim Difaj, Damian Leshaj, Robert Laçi, Liran Feci dhe Erion Mula ju arrestuan gjatë operacionit policor Storm, teksa nga hetimet rezultoi se në bashkëpunim me njëri tjetrin në kohë dhe vende të ndryshme janë autorë të disa ngjarjeve kriminale. Ibrahim Difaj dhe Liran Feci u paguan 20.000 euro nga Robert Laçi për të vrarë punonjësin e hidrovorit Alfred Gjoka. Atentati dështuar u regjistrua më 17 gusht të 2021-shit. Nga ky sulm me armë zjarri punonjësi hidrovorit nuk u lëndua, ndërsa kamioncina në të cilën ai udhëtonte pësoi dëme të vogla materiale. Edhe pse kanë kaluar më shumë se 5 muaj, motivet e kësaj ngjarje ende nuk dihen. Ky atentat i dështuar u zbulua pas hetimeve të kryera lidhur me sulmin ndaj policisë gjatë ndjekjes. Protagonisti ishte sërish Ibrahim Difaj, i cili ishte së bashku në makinë me shpëtim Krajën dhe një grua me inicialet EV. Nga sa mësohet këtij grupi në qafë Kashar, policia ka bërë shenjë që të ndaloj makinën, por shoferi nuk ka ndaluar dhe është larguar në drejtim të Fushkrujës. Në tentativë për t'u larguar, makina u përplas me një bordur dhe Ibrahim Difaj dhe Shpëtim Kraja dolën dhe qelluan me armë në drejtim të policëve, të cilët më pas duke përfituar nga errësira u larguan duke braktisur mjetin. Nga hetimet e bëra ka rezultuar se Difa dhe Kraja janë autore dhe të dy vjedhjeve të dy makinave, një Mercedes-Benz në Vor dhe një Volkswagen Touran në Kurbin. Në po të njëjtën ditë që kishin vjedhur Volkswagen Touranin, ata kanë grabitur edhe një shtetas gjerman. Sapo ky fundit ka zbritur nga autobusi në autostradë, tek nën kalimi Patokut i kanë vjedhur portofolin dhe një telefon celular. Ndaj tyre janë ngritur akuzat moskallëzim krimi, armbajtje pa leje, mosbindje ndaj urdhrit të punonjësit të policisë, vrasje punonjësve të policisë e mbetur në tentativë, vrasje me paramendim, mbajtje pa leje dhe prodhim i armëve shpërthyese dhe municioneve dhe vjedhje e kryer në bashkëpunim më shumë se një herë.